Mirëmëngjesi, mirë se u rikthyet në program, jeni duke ndjekur ABC-n e mëngjesit. Do t'ju njohim tani me një histori shumë, shumë të veçantë që unë e kam shumë për zemër. Të kujtohet Bora kur kam shkuar në Malci? Po. Aty njoha një nën, nën Tolen, e cila është 95 vjeç edhe është ndoshta e vetmja qëndistare e xhubletës në gjitha trojet shqiptare. I ke veshur xhubletën? Kam veshur xhubletën. Je bërë nuse? Jam bërë nuse, po. Fillova të bëjmë nuse në çdo zonë që shkoj, po që vërtet veshja e xhubletës ishte kënaqësi shumë e veçantë, sepse ishte shumë e rëndë. Mund kisha veshur gati mbi 5 kg, 6 kg material xhublete, po që gjithsesi mbetej shumë e bukur. Kam vënë dhe parukë me flokë zeza, tamam si gocë malësie. Je përshtatur nga dhe ishte shumë kënaqësishë dhe të bisedoja me nën Tolen, përveç asaj fisni kris që ajo ka në fytyrë, ka dhe një breng shumë të madhe në shpirt, sepse gjatë kohës së komunizmit, ku ajo u martua në zonën e Tuzit, për 45 vite nuk i pa prindrit e saj. Vërtet. Dhe është kthyer në Shqipëri vetëm për të vizituar varin e tatit më vonë, kur u hapën kufit. Dhe gjatë këtyre bisedave gjitha, ndërkohë edhe keni folur edhe për xhubletën, pasi keni provuar të folur edhe kemi shëndisur, po. Edhe kemi shëndisur. Nuk po bënte një nga ato lekët, po nuk ishte dorë në Tolen, derisa ma veshin. Shumë ju ftoj, ju ftoj që të gjithë ta ndjekim në Tolen e Tuzit. Nën Tolja më ka veshur si një vajzë, si një nuse të Malsis, apo jo. Nën Tolja, do më shpjegosh se çfarë janë këto që më ke veshur? Duke filluar nga e para tek e fundit. Çfarë është kjo? I kjo tirk, i kjo originale. Si kur janë këntër para 100 vjet vetë. Po? Je kjo material, po këtë material e konë që bëhë, sa janë kënë qkyje, ma kënë qartu, ma kënë prishëm. Këtë material e konë që bëhë, e konë qyje, e konë lë, e konë godit, bëhë të rejë prapë. E kënë pështjelaku, dhe kënë blehet tampe i Ameriket. Blehet sopa këto i qëndisti? Këta se ne i konë goditon këta. Tana, këtë pasave konë shkrua vitë. Të gjitha këto ruazat vetë në Tolen? Tana i berë, janë ruaza shkodret këto. Se janë ka hjek gjubletat për 45 vjetë, s'ka vesh kush gjublet. Kur ka hinë partia, din. Po? E janë i kanë tretë, kanë thonë s'duhen gja ma. Edhe tirë ku gjetet, nuk gjetet. Nuk ka ma tani? Ja, vesh me blej gjublet të keqe. E blej gjublet në keqe, atër e gjbaj, e reguloj, atë e hije qip i vetë, e bajtëri. Në Tolen, sa e rëndë mund tjetë kjo veshje? Kuro ka sërmi, ka peshuaron. Sa, për shumë? Po, se sërmi ku peshën. Mundet me i pas dhe nësa 6 kile. 5-6 kile veshje? Po, se dhe 7 drua. Këse janë kënë gjerdonë, je ky, anë ke sërmi, je ky, anë kënë kështu. Kjo është veshja që vishni nuset në ditën e dasmës, të martesës? Po, kjo në dybleta që kur e hjek dybleta në e barbë, se kur anë bajsë, vesh këta. E vesh këta. Po? Vajsë, që është 12 vjeqë dhe që të martohet, e barbë ata, dybleta në e barbë. Atër kur martohet, e hjek ata, e vesh këta. Me para dvesh me pas që kur dënë mu martua, vesh jeta. Gja gjithë jetës sësaj, nën Tolja ka veshur e zbukuruar shumë nuse, me xhubletat e krijuara nga veta jo. Endërsa zanatin e ka trashëguar nga nëna e saj. Kur je martuar e ke veshur xhubletën, e ke vesh veshjen tradicionale? Kur jam martua e kështu i se ti jam vesh. Kur e ke hequr që nuk mbaje më roba tradicionale, po fillove të vishe roba që vishnin tjerët, roba moderne? A jam martua, që në kënë dasma, i kështu. Kështu? Po, e në kur ka rrëtua dasma... Sa vite ke mbajtur pastaj? Atër në hjek jo, e në veshe keqje. E gjubjet është i bahet për ditë. Atër në kur ka shkua kunë në kisha, kur ka shkua kunë për 3 vjetë janë baje jetë. Pas 3 vjetë vetë e ban vonë, atë i kanë hjek kapicën këta. E këta rruba, vërë që ka e rruba në kryve,
që stika. Kur jo hi dirin, djet, atër veshet kështu. Një stika e me. Kjo postova. Kjo je ti kur je re? 50 vjet që ken ku një stika atyto. Por atër jo ken bëhe qyre para shpijet e malë atje. Ka hera. E kur shkër gruaja e në mosh, i hje këto e vesh këto. Sa vite ke mbajtur ti xhubletën gjatë gjithë jetës tënde? Që kur ke qenë vajzë dhe xhubletën e kam mbajtur 20 vjet. 20 vjet. Po, edhe një 18 vjet vajzë. 14 vjet e kam mbajtur xhubletën. Por atëherë u hoqën. Atëherë kem filluar. Atëherë s'kam vesh më. S'kam vesh më vetë. Ty vetë në Ndole, kush ta ka mësuar që të kryosh, të qepësh, të godasësh xhubleta? Kush ta ka të rëzhguar ty? Vetë nonën e kom pasë, po në Ndole e daluame. Nonën. E nuk i kom goditur xhubletat, kur jam martua. Po kom bënë këtë shkrimet, këtë i ka godit nana, këta. Po atër u martove e u drënë kufini. S'kite kush me mi godit. Atër të e këshyrën të nëndës, ja kam fillua me i godit vetë. Ja atër i kam punua vetë, atër kam punua atër, sikur ajo barabar. Nën Tolja ka një jetë që i është dedikuar xhubletave. Dhe si pjesë më të vështirë të punës, tregon për ruazat e shëndisura në brezë. Ku me një përllogaritje të thjesht, një brez i tillë mund të dojë rreth 5000 ruaza të tilla. Ty sa kohë të merr që ta mbarosh të gjithën deri në momentin e shitjes një xhublet? Do shumë kohë kam përshtypjen me muaj. Of. Me dashni si e pjeta. As për 3 muaj nuk mund të më godit i xhublet. As për 3 muaj jo. Me dami si e pjeta. Jeta. Po. Por xhubleta ka, hajde se ka Ka dhe këta. Brezin. Dhe kjo ka pun. Ti qa punën këta. Atër janë edhe këta. Edhe këta si kur tjo, barabar. Wow. Ta shi kanë godit ta jeta. Ta shme nuk i gjenj këtë ruadza. E që i tha me dorë? Por i kanë qep me ruadza që i gjenj këtu. Sa kohë punon gjatë ditës, kur zgjohesh në mëngjes deri në darkë, merresh vetëm me ruadha? Kur ka mujtë me punua, Besa dhe 4-9 kom të ty e punua. Se i lipshin e duhej me i punua, e ditën s'kisha ge, por kom punua natën. Ke punuar natën? Natën. Wow. E tash veç punoj, veç me kalua kohë. Për qef? Se dhe tash i lipin, bol i lipin edhe tash. Por punoj ka pak veç. Së mune me punua shumë, se kom të thyrë dorën. Kom prish dorën. Me dorë të thyrë dhe ti vazhdon ende të qepësh? Me dorën, shumë në e pshilë kështu. Vazhdon ende, nuk e ke lëmë punën? Jo, e këtë. Një ta qara, kom shkrua tash me një dorë të ligë. Me dorë të ligë, kom shkrua këta qara. Nëntolja e Tuzit mban Besupe plot 95 vite jetë të mbushura plot me kujtime, shpeshherë të trishta. Në kohën që u martua nga malësia e madhe drejt Tuzit, me mbylljen e kufirit në kohën e diktaturës, ajo nuk e pa prindrit e familjarët e saj për plot 45 vite. Ngjarje që edhe sot e tregon me lot në sy. Për 45 vjetë si kam paru, jam martua, Dy jau për e shëtkullit, jam martua, atër më ka dik baba. Përse nuk i ke parë? Në ka lënë në Verhoxha, në ka pritë kur jem shkua 30 bia. 30 bia jem shkua pej ons këtejna, që janë ke martua, pej Shqipnijet martua këtejna. E jem shkua 30 bia, kur kem shkua atena, jem shkua, kur kem dalë pejtë une, jem ke 18 vjeqë.
E kur jem këthuje, jem ke bo me flok barë. 45 vjet po i po. Nuk na, na kanë qua fillë në Tiran. Kem shkua aty, kem bleku në orën. Si bia din, e jam kem qua dhe shmurëvit. Gjubletat e nëntoles kanë shkuar në çdo cep të botës, ku njerëzit i blejnë për të mbajtur traditën gjallë, duke mbartur gjithnjë një copës Shqipërie me vete.